Vlora në vjesht dhe dimër vazhdon të mbetet një qytet pa gjallëri, për fundimi sezonit veror ka bërë që qytetit që të rikëthet qëtësis që e karakterizon dër vite në vjesht apo dimër. Një qytet ku mungon gjallëria, mungojnë aktivitetet e shumë lojshme të cilat mund të të reqin shdo mosh duke e bërë vlorën ma atraktive. Me sa duket, shdo gjë e ndë vazhdojnë të jetë e lidur me detin dhe sigurisht motin e mirë. Në periudën pas sezonit veror, kur edhe djeli e umë shkëllqimin, vlora këthe në një qytet që nuk të ofron Azië në gjumë të plot letargjik, një shëtitje që ndrim në bare të qytetit, apo dhe kalimi kohë së lirë në parqe dhe lulishte të vetë me mundësi që qytetit të ofron sot. Tek sa vazhdojnë të mbetet, një vend pa paket e gzakte turistike, e cila të ketë brenda saj shumë mundësi atraktive për gjatë gjithë muajve të vitit, duke të rejqyrë pushu e spas vetes dhe duke mbajtu gjallë jetën e vlorës. Me dhjetra biznese gjatë vjeshtës e dimrit, vazhdojnë të mbjetoj me fitimet që nëzjerin nga një klientel minimale, e cila mjafton vetën për të paguar detyrimet tyrimet atimore. Shumë pa nësa, ulin grillat, pasi pronarët e tyre largojnë e emigrim, duke i lënë bosh për gjatë vjeshtës e dimrit. Gjithashtu në qytet, lëvizjet janë të pakta, me të vetë me mundësi që në kafe, që në shumë zona vazhdojnë të jenë plot. Mungojnë gjithashtu dhe aktivitetet atraktive, eventet për gjandë bërmjes për të të rejshur më tepër vëmendje, ndoshta edhe mediatike të pushuesve dhe nga qytetet ndryshme apo turizve të uaj, por t'ju dhënë këtyre të fundit një arsue më tepër për përse duhet të zjedhin vlorën. Për gjatë kësaj periude, kur koa nuk është shume pështashme, numri të uajve në qytetet është reduktuar ndjeshëm, për shkak se vlora nuk ofrona zgjë tjetër, vesh gjetit apo klimës. Mungojnë turet për të vizituar atrakcione turistike, vendet arkeologike, apo dhe për të kryer sportet të ndryshme. Me gjithë se jemi në prak të 15 ditës të ditës së shlirimit dhe gjithashtu shumë pram festave komotare në qytet nuk ndryshon azje. Atmosfera vazhdojnë të mbetet e vakët me qytetarët të cilës do ditë kryen rutinën e tyre ditore, pa patur një mundësiku të kalojnë kohën ose argëtojnë për të larguar stresin e një dit të lodhshme, si dhe problemet personale. Ashtu si Stina edhe Vlora në vjesht, me sa duket, mërë të një të mpamje.